një fronti opozitar dhe për një hapje të partisë demokratike. A mund ta shtjelloni më shumë, pra bëhet fjalë për një kop ngjashëm atë 2005-s për PD-n apo për le të themi bashkimin e disa forcave opozitare? Pyetje drejt. Hapja nënkupton afrimin me partinë demokratike të gjithë të vlerave individve me vlera të ekselencës, njerëzve me ideale të cilat duan t'i afrohen gjatë kësaj partije. Unë isha atje në Elbasan, një grup pedagog, mjekës, avoketës, mësues, shpallën antarësimin e tyre në Parti Demokratike. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe. Përveç kësaj, po në kuadrin e hapjes, një grup të rishit ishte aty, në kuadrin e hapjes, tani do të ngrihen bordet kombëtare, në të cilën ne do për, si pas fushave, bordet kombëtare si pas fushave, në të cilën ne do përpiqemi të tërheqim personalitetet më të shquara, më të ditura të atyre fushave shqiptar brenda dhe jashtë vendi. Një sikundër bordet janë të hapura edhe për të huaj që ndajnë me ne vlera të përbashkëta dhe duan të kontribojnë. Hapja duhet të fuqizoj dimensionin e të rive dhe të zonjave, vajzave dhe grave. Kjo është për partin. Fronti është diçka tjetër. Fronti është vendosja e organizuar ose krijimi një fronti të përbashkët me të gjitha forcat politike opozitare, me të gjithë individet apo organizatat e shoqërisë civile që duan të angazhohen në këtë front për shpëtimin e Shqipërisë, me të gjithë botën akademike dhe të medjave që duan të japin kontributin e tyre, që e konsiderojnë monizmin si një mënyrë të vërtet, me të sindikatat, me botën akademike, me grupet e interesit. Do bëjmë çdo gjë që të krijojmë frontin më të gjerë të mundshëm kundër regjimit monist të dirams të bazuar.